dy ditë para dorëheqjes tuaj, zoti Haradinaj, ka pasur një lajm nga media se është ndaluar në Vjenë vllai juaj Daud Haradinaj dhe pas është lënë i lirë. E para, është e vërtetë, në rast është e vërtetë, a ka qenë një paralajmërim ndaj jush se duhet të lëshoni rrugë për sa i përket marrëveshjes me Serbinë? Siç tani ne se proceset vazhdojnë, historia vazhdan ose ngjarjet ndodhin, nuk bëhet kurrë në asnjë këtë botë. Është një gjosë, është asinë, e dim, e luftën e shejave, e të mesajëve, të parasive, i kuptojnë. Nuk është të ne nuk i qojmë po këto mesajë e parasi. Po e them edhe një herë, këthej atje ku është më rëndësi të dim. Ne kemi rikthyje argumentet për Kosovën. Askush më nuk e kuptan sa e qëndrushme është Kosova. Nuk preket në teritor, nuk preket në kufi, nuk preket në asete, në pasuri natyrore të mbrëmshme trep që është Kosovë. Mendoj me këte e kemi ndryshuar gjendjen.